Unë me pakon, për që vjetën, jo nesh, po pesë edhe pak të më dyot. Jo, jo, ngëm. Fifi. Mos më lazrë këto. Shka e këto kongu u të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, atë nuk piskatas profesorët, ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç lof njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajti mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Lof njeri me to, lof! Hajt, hajt, hajt. Hajt. Hajt ishmi njeri. E hangsh. Hec. Po ne, Është edhe ajo. Danger, shkon danger. Profesor. A profesor është apo? Po. Po, vallahi janë trenu fëmijë. Veç në tjetërën onë. Pi për mos e ta? Po. Më. Vish pasha zotë ku ta kqysh non tjetër. A di se po jo me kqyr pishi sajon, pi pikë sajon tjetër. Po. Ku ta kqysh nuk kanë faj shumë fëmia. Jo, dhe. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori i parë në Kosovë se i ka bë disa këngëtorëve. Dis. Dis, i ke shkoj këngëtor. Që ku është njeri i parë para 20 vjetëve, Shyrete Belulit thoi ke, oh, ti unë vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë Shyrete ja kthej ke ti për mua je kështu, ti je kështu. Dis ti bon, pisha të heshët ja ka nis. Kam nijet se edhe i gabim e ka bon profesor, nështë ishalla jo, nështë është rren. Kam nis se ka hinë në klik të baba Starsall. A është e vërteta? A ki bashkëpunu me baba Stars ata? Jo, Si baba. Po ky baba ta Starsat për rreth. Po për rrethit. Jo. Në shta i virova ma vonë. Ky është kur Stivi, a di Visari, edhe ai tjetri Kozmani e shesha në atë kongën se hypin maje kulmit shtëpisë, kështu të nej, knena deshte thon, Mahmut Ferati është shmek, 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 shmek. Tash ko ka bo dhe që kjo e ma za ma keq. A bash me më thonë dikush, a do me ta falë krejt Prishtinën, a me po Mahmut Feratin tek nuk kongën e tunës, tham, ja, Mahmut Ferati do me kënu Ja. kongën e tunës. Për zotë për! Ja, jo krejt kongën, jo krejt kongën, veç atë skerin kur të shtrihet tuma. Veç e po. Ja. Po më doket pesha Mahmut Feratin i shtrim që shtu, e të rre sa të mujt kamermanin, a të rre nej sa të rre nej, sa të mund. A, për arsimtar, është për arsimtar do të më dhon dorën, do të më dhon dorën, se ishte pasamet pak. A ban, mos është e PDK-s kjo motra, deputete. A ka mundësi vish një pyetje? Seriozisht. Mos o kon edhe koha bisedimeve, shtash edhe o kon koha e marrëveshjes me Serbinë. Derisa më ta bën një pyetje të lidhje bashkë me marrëveshje. Çfarë mendimi ka PDK-ja me silikonin? Sënë. E, kjo ke pyetje surprizë. Pyetje, janë, s'ka lidhje, megjithatë. Ta më nuk përgatita me të dhoni përgjigje kështu me të vërtet serioze, e më ndrove krejt komplet kontekstin. Jo, po s'po përdorin Këtë silikon relacion, ata. Hasimi hala nuk u bë për silikon. Jo, Mitrovica, I nderuar po. aktor, Ja, Mitrovica, po. nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me silikon, s'kena ndërtu kësi Ja, relacione. Qeveria ka punu, ja ha zemrën qeverisë teme, unë për këtë punë, Zote bekof qeverinë, Zote bekof Kosovën, Zote bekof Mitrovicën. Do të mirë po. Hajde më sheka po. Hajde më. Problem. Unë me pakon për që vjetën, jo nesh, po pesë edhe pak të më dyot. Jo, ngëm. Fifi. Mos më lazrë këto. Shka e këto kongu u të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, atë nuk piskatas profesorët ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç lof njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajti mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Lof njeri me to, lof! Hajt, hajt, hajt. hajt. Hajt ishmi njeri. E hangsh. Hec. Po ne, Është edhe ajo. danger, shkon danger. Profesor. A profesor është apo? Po. Po, vallahi janë trenu fëmijë. Veç në tjetërën onë. Pi për mos e ta? Po. Më. Vish pasha zotë ku ta kqysh non tjetër. A di se po jo me kqyr pishi sajon, pi pikë sajon tjetër. Po. Ku ta kqysh nuk kanë faj shumë fëmia. Jo, dhe. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori i parë në Kosovë se i ka bë disa këngëtorëve. Dis. Dis, i ke shkoj këngëtor. Që ku është njeri i parë para 20 vjetëve, Shyrete Belulit thoi ke, oh, ti unë vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë shërete ja kësaj këtë ti për mu je kështu, ti je kështu, des ti bon, pisha të heshët që ka nis. Kam një se edhe i gabim e ka bon profesor, nështë e shalla jo, nështë është rrenë. Kam nis se ka hinë në klik të bo pastarë sallë. A është të vërteta? A ki bashkëpunu me baba stars ata? Jo, si baba. Po ky baba ta stars atë për rreth. Po për rreth. Nështë e virova ma vonë. Ky është kur Stivi, a di Visori, edhe ai tjetri Kozmani e shesha në atë kongën se hypin maje kulmit shtëpisë, kështu të nejt, knena deshte thon, Mahmut Ferati është shmek, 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 shmek. Tash ko ka bo dhe që kjo e ma za ma kesh. A bash me më thonë dikush, a do me ta falë krejt Prishtinën, a me po Mahmut Feratin tek nuk kongën e tunës, tham, ja, Mahmut Ferati do me kënu kongën e tunës. Për zotë për! Ja, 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 jo krejt kongën, jo krejt kongën, veç atë skenën kur shtrihet tuma. Veç po. Ja, ja. Po më duket, po më duket për shumë Mahmut Feratin i shtrim që shtu, e të rre sa të mujt kamermanin, a të rre në i sa të rre në i sa të mujt. A, për arsimtar, është për arsimtar do të m'ja dhon dorën, do të m'ja dhon dorën, se çto pasamet pak. A ban, mos është e PDK-s kjo motra, po. deputete. A ka mundësi veç një pyetje? Seriozisht. Po, mos o kon edhe koha e bisedimeve, tash edhe o kon koha e marrëveshjes me Serbinë. Derisa më ta bon një pyetje të lidhje bashkë me marrëveshje. Çfarë mendimi ka PDK-ja me silikonin? Sënë. E, kjo ke pyetje surprizë. Pyetje, ani, ani, s'ka lidhje, megjithatë. Tamam u përgatita me me të dhënë një përgjigje kështu me të vërtetë serioze, e më ndrove krejt komplet kontekstin. Jo, po s'po përdorin Këtë relacion, ata, Hasimi hala nuk u bo për silikon. Jo, Mitrovica, I nderuar aktor, Ja, Mitrovica, po. nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me, me silikon, s'kena ndërtu kësi Ja, ja, relacione. Qeveria ka punu, ja ha zemën qeverisë teme, unë për këtë punë, Zote bekof qeverinë, Zote bekof Kosovën, Zote bekof Mitrovicën. Do të mirë po. Hajde më sheka po. Hajde më. Problem. Unë me pakon për qiljetën, jo nish, po pesë edhe pak të më dy. Jo, jo, jo. Jo, bëngëm. Fifi. Mos më lazrë këtu. Shka e këto kongu u, u, të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, atë nuk piskatas profesorët ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç, veç lodh njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajti mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Lodh njeri me to, lodh. Hajt, hajt, hajt. hajt. Hajt ishmi njeri. E hangsh. Hec. Po ne, Është edhe ajo. danger, shkon danger. Profesor. A profesor është apo? Po. Po vallahi janë trenu fëmijë. Veç në tjetërën onë. Pi për mos ta? Po. Më. Vish pasha zotë ku ta kqysh non tjetër. A di se po thonë, jo me kqyr pishi sajon, pi pi sajon tjetër. Po. Ku ta kqysh nuk kanë faj shumë fëmia. Jo, dhe. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori i parë në Kosovë se i ka bë disa këngëtorëve. Dis. Dis, i ke shkoj këngëtor. Që ku është njeri i parë para 20 vjetëve, Shyrete Belulit thë ke, oh, ti unë e vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë Shyrete ja kësaj ke ti për mu je kështu, ti je kështu. Des ti bon, pisha të heshët që ka nis. Kam një se edhe i gabim e ka bon profesor, nështë e shalla jo, nështë është rrenë. Kam nis se ka hinë në klik të bo pastarë sallë. A është të vërteta? A ki bashkëpunu me baba stars ata? Jo, Si baba. Po ky baba ta stars atë për rreth. Po për rreth. Nështë e virova ma vonë. Ky është kur Stivi, a di Visori, edhe ai tjetri Kozmani e shesha në atë kongën se hypin maje kulmit shtëpisë, kështu të nejt, knena deshte thon, Mahmut Ferati është shmek, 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 shmek.